pajeti Major Klodian Tanushi mbërriti në atë mes ditën e kësaj të mërkure. Tanushi humbi jetën 5 ditë më parë në Letoni, duke mos mbijetuar plagëve të shumta të marra nga shpërthimi i municioneve. Trupi i dëshmorit të Adheut u prit nga familjarët e tij, ministre e mbrojtjes Olta Gjaçka, si dhe ushtarak. Homazhet për majorin do të mbahen të njëjtë në Muzeun Historik Kombëtar, ku të pranishën do të jenë edhe përfaqësues të lartë të shtetit. Klodian Tanushi mbeti i plagosur rënë gjatë tërë vitjes në bazën ushtarake në Letoni dhe vetëm pak ditë më vonë ndroi jetë në spital. Nga shpërthimi humbi jetën edhe nëntetarja Zarife Hasanaj dhe u plagos një tjetër ushtarak shqiptar.